Çfarë ka bërë vetëvendosja për komandantët që janë futur aty, au me këtë gjyq, au poshtru lëvizja qëllimtare e Kosovës apo s'u poshtru? Au poshtru e drejta e Kosovarëve për liri apo s'u poshtru? Sepse ne e morim që aty nuk është Hashim Thaçin. Jo, është UÇK-ja, aty është UÇK-ja. Është UÇK-ja dhe nuk është UÇK-ja. Po është e drejta për liri e Kosovës, këtë duhet kuptojnë shqiptarët. Dhe në momentin që lëvizja vetëvendosje, në qofë se do të ishin vërtet nacionalist dhe do ngreshin këtë si pikën kryesore të tyre. Mbarimin e gjyqit të tyre. Mbarimin e gjyqit të tyre për para targëve, për ngrenin këtë se këtu është gjithë fytyra e Kosovës, këtu është ajo që thua ti, sepse patriotizmë dhe nacionalizmi kanë ca pika. Në qofë se mbanë mund poezinë e parë të letërsisë kur ke qenë, poezinë e parë që ka filluar letërsia, mbanë mund? Po. Kush ka qenë? Bjersha Naim Frashë, ti Shqipëri më e ndër më e përmë shqiptarë. E dyta, ka qenë poezia për një partizan që nuk u dorzu nga sulmi me tanke kshu e që ishte. E ka mas recituat poezia. Me tasa? Jo, nuk e thoshte emrin, thoshte atë, si më thëmë, kushtari pa njohë, partizani pa njohë, në mund të thëmë. Në kuptove? Bravo. Dhe ku ta fillosh letërsin, me Naimin, me këtë, dhe e treta, katra, e pesta, e ke pasu si kanë qenë, në atë moment, ty të ushtu nacionalizmi dhe patriotizmi dhe dashuria për atë dhehun. Dhe ku shifshe flamurin në shkollë, dhe ku shifshe që çdo gjë kishte të bote me figura që vërtet i kishin dhënë këtij veni ose me njerëz që kishin dhënë jetën për këtë vend, të shtote nacionalizmi dhe dilshin njerëzit edhe zbath me bë punë vullnetare, me hap kantiere,